Strukturat e policisë vijojnë operacionet kundër krimeve mjedisore për goditjen e palishmërisë në të gjitha fushat. Konkretisht është procedur penalisht një shtetas për veprat penale, pushtimi i tokës dhe ndërtimi palishëm, ndërsa është shpallur në kërkim një tjetër për veprën penale ndotje aerit. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës, në vijim të këtyre kontrolleve për parandalimin e krimeve mjedisore, kanë proceduar penalisht shtetasin me iniciale HI 45 vjeç, banues në fshatin Gjurica Ishëm, pasi në lagje numër 13 Durrës, ka vendosur shezlong në rërë dhe ka ndërtuar një tent pa leje në organeve kompetente, duke pushtuar hapësirën publike. Gjithashtu, është bërë shpallja në kërkim e shtetasit me iniciale AD 28 vjeç, administratori një pularie në Gjafzote, pasi në një parcel toke ka hedhur mbetje duke shkaktuar ndotje të ambientit.